Shkronjat Saad dhe Dad. Saad dhe Dad lidhen me shkronjat tjera nga të dyanët. Për shembull, Rehasa, Mehada, Besalu, Yudharibu, Sabere, Dajere, Haresa, Merida. Saad dhe Dad janë bashktinglore të forta të gjuhës arabe dhe vendniyetimi i tyre është gjuha. Këto të dyja nuk gjenden në alfabetin e gjuhës shqipe. Sqarim. Kur mbi shkronjat Saad dhe Dad qëndron vokali i shkurtër fetha, shndrohet në a të shkurtër. Me tri zanorët e shkurtra, Saad dhe Dad lexohen. Ushtrime. Sa. Si. Su. Da. Di. Du. Sa. Di. Si. Du. Sa. Di. Si. Di. Sa. Si. Su. Da. Di. Du. Sa. Di. Si. Su. Da. Si. Di. Ushtrime. Sa. Si. Su. Da. Di. Du. Sa. Di. Si. Su. Da. Si. Di. Du. Sa. Da. Du. Di. Rehasa. Mehata. Besalu. Yadribu. Sabere. Dajere. Harasa. Merida. Yubsiru. Subhu. Lezo. Sa. Si. Su. Da. Di. Du. Sahibe. Sarahe. Sadame. Sarahe. Saddaqa. Safahahu. Safhatu. Safara. Darara. Dahika. Dimnu. Dammana. Dallala. Darraba. Udhiyatu. Hisnuhu. Sihatu. Qarada. Sharada. Hasabu. Qaddiyatu. Qasara. قصة
حسنة فصل فضح فضل قصف مص قصص قصتهم لص لسقا